I dyshuari për atentatin e dytë ndaj Donald Trump mendohet se ka qëndruar për rreth 12 orë në pritje pranë fushës së golfit, ku ishte zoti Trump. Ndaj të dyshuarit për përpjekje për të vrarë ish-presidentin Donald Trump, u ngritën akuza për armbajtje në një gjykatë federale të hënën një ditë pasi u pikas, ndërsa fshihej me një armë në shkuret për rreth fushës së golfit të ish-presidentit në Florida, raporton Zëri Amerikës. Ndërsa duket se do të ketë akuzat të mëtejshme në të ardhme, në akuzat fillestare për armbajtje, ndërsa ishte i dënuar më herët për një tjetër vepër penale, si dhe për zotrim të armëve me numër serie të fshirë, do të mundsoj autoriteteve që të mbajnë të dyshuarin në arrest gjatë kohës që do të vazhdohet me hetimet. Kandidati republikan për president në zgjedhjet e këtij viti që mbahen me 5 nëntor nuk u dëmtua fizikisht, por ky incident nga pikpyetje të reja se si dyshuari armatosur arriti t'i afrohet vetëm 2 muaj pasi një tjetër person i armatosur hapi zjarr me 13 korrik gjatë një tubimi në Pennsylvania duke e plagosur ish-presidentin në veshin e djathtë. Sipas dokumenteve të paraqitura në gjykatë, dhënat telefonike tregojnë se i dyshuari mund të ketë qëndruar në pritje për gati 12 orë. Shërbimi sekret hapi zjarr pasi njëri prej agjentëve pikasi grykën e pushkës që dilte nga shkurret të dielën mbi 300 metër pranë fushës ku ishte presidenti që po luante golf. I dyshuari u largua me një makinë foristrat, thanë autoritetet. Oficerët e policisë gjetën të lënë pas një armë gjysmë automatike të mbushur me municion dhe të pajisur me një dulbi sniper, një kamerë digjitale dhe një qese plastike me ushqime. I dyshuari identifikuar të hënën me emrin Ryan Roth, i moshës 58 vjeç, u arrestua rreth 40 minuta pasi kishte udhëtuar me makinë përgjatë autostradës drejt Veriut, ku u pyet se e dinte se pse po e ndalonin. Zoti Roth u përgjigj në mënyrë pohuese, thanë autoritetet. Targat e vendosura në automjet ishin raportuar si të vjedhura nga një makinë tjetër. Të dhënat tregojnë se telefoni i tij kishte qëndruar pranë fushës së golfit që nga ora 1:59 e mëngjesit të së dielës. Zoti Roth është dënuar 2 herë më parë në Karolinën e Veriut. Dënimi i parë është në vitin 2002 për zotrim armësh të shkatrimit në masë dhe në vitin 2010 për zotrim sendesh të vjedhura. Detajet të mëtejshme për këto dy çështje të mëparshme gjyqësore nuk u bën më njëherë të ditura. Ish-presidenti Donald Trump fajsoi presidentin Joe Biden dhe nën presidentën Kamala Harris, njëkohësisht kandidate demokrate për presidente për përpjekjet për atentat. Ai përmendi retorikën e tyre dhe tha se i dyshuari po vepronte bazuar tek fjalorit të përprovokuesit demokratëve, megjithëse autoritetet ende nuk kanë paraqitur ndonjë evidencë për motivin. Retorika e tyre po shkaktoni që mua të më qëllojnë me armë. Kur jam unë ai që do të shpëtoj vendin dhe janë ata që po e shkatrojnë vendin nga brenda dhe nga jashtë, tha ai, sipas rrjetit të lajmeve Fox. Agjencia ka nevojë për më shumë ndihmë, përfshirë ndoshta më shumë personel, u tha presidenti Biden gazetarëve ditën e hënë, duke shtuar se falenderoi Zotin që presidenti është mirë. Nën presidentja Kamala Harris shkroi në rrjetin social X, dhuna nuk ka vend në Amerikë. Kryetari i dhomës së përfaqësuesve Mike Johnson, i cili ka krijuar një grup pune dy partijak që kur ndodhi atentati i parë, i tha kanalit të lajmeve Fox News gjatë një interviste se Kongresi do të shqyrtojë dhe incidentin e fundit. Na duhet të llogaridhënie, tha zoti Johnson, duke bërë thirrje që më shumë burime për të mbrojtur ish-presidentin Trump nevojiten në këtë kohë. Duhet të kërkojmë që kjo të realizohet. Ronald DeRoe, zëvendësi i drejtoreshës së dorëhequr të shërbimit sekret, udhtoi drejt Floridës pas tentativës për vrasje, raportuan disa media. Ai e mori përsipër drejtimin në korrik dhe i tha Kongresit me 30 korrik se ndjehej i turpruar nga mangësitë e sigurisë në atentatin e mëparshëm, por ende nuk ka bërë një koment për atentatin e dështuar të fundit ndaj zotit Trump.